A ke të radhëtuar ndonjëherë, Klodiana Shala i lë të gjithë pa fjalë me përgjigjen e saj. Klodiana Shala ka zbuluar detaje nga jeta e saj private. Atletja e famshme zbuloi se nëse është me një mashkull, nuk i hedh syt tek një tjetër. Ai u shpreh se në momentin që pëlqen dikë, largohet nga partneri që ka. Unë në lidhje historikisht nuk kam tradhtuar kur dhe kur jam me dikë jam. Në momentin që mund të më pëlqej, dikush tjetër i themi rupafshim, siç është bërë, ka thënë Klodiana Shala.